Subscribe to Viral Ship Live for more daily videos. Thank you for watching and supporting the channel. Më dhënë 50. Jo po më e berru ftë mrapa. Më thonë 50 asi cent mo. Kam qenë në Terezi. Mi marrë plesht e mi ullë në tavolinë, del hupse. Unë s'kam fituar që unë. Are. Pasha Allah, unë ja kam dhonë njam një. Njam një. Një, një. Çk, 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 çk. 50, 70, 20, 20, tan, Po tan, zi, po tan, ja kështu në i, po kështu në Texas, me që ke lodh shumë herë. Ça ça letra ke kështu tatën? Që ke letrën tate. Unë për shembull kam letrën time. Ë, S'kam asë lloj letre. Fan 10, fan S'kam 9. pas asë lloj le- Fan letra, qik. s'kam as të ditë ish. Derr as janë letrat mira, as derr. Dy asa, dy derr. Bra me madha ka qenë përplasje 800.000 euro diku me Fred Burzho, me Fred Burzhokën prej Lek Bibajve. 800.000 pound. Dorën më të madhe. Unë me dy 800.000 kerra në pound. dorë, Kush e unë me mori? dy kerra në dorë, unë me dy kerra në dorë, Fredi ka qenë me 9 trash. Hapet letra Me e ca ka parë, qenë ai o zio? 9 trash. Ka vistu gjithë ato lek. Si ishte Nëntë hap flopi? Fredi. U hap, gjytëm ka 7-8 mijë. Jo të Po. daja, jo, në Leicester. Po qa Leicester lojtari qenë. pas ka qenë dhe ai o zio, të Rinori. ardhë me nën treshër. A kishte lënë lek apo E rinori. vistoi për qef? Jo, Qa jo, kishe se në dorë ti o nëntë. zio? Ore, u gjyt loja 7-8 mijë pound, sha, po, Qa pa, kishe u në dorë ti, gjytu ti, dy, dy derra. dy derra. Po shne që e le lojën me aq pak flopin ti me 7-8 mijë me, me dy Unë derra. gju, gj- ishte, ishte loja o kos, 1000, 2000. Unë jap veç vist. Kam punu dealer unë të zio, rob, të, të kam pas tavolinë. Su ktheva, që. Hapet 10 tresh tresh. 10 tresh tresh. Duaj 7-8 mijë një gjë e tillë, unë ja bëj veç koll. Po. Ah, me 10 me tresh me tresh. rrep, me rrep, kuptoj, kuptoj çka ke bërë. Gju, jo o dak, unë ishëm dy kerra, unë se di shëm, po kur gju Po pra, 7-8 ti mijë, ke ai ne thash ka gjatë kap mos 10. me ranë sy pra me kap me marr Unë njerëz thash me ka kap vete. 10 në kos. Gju ai një Po 5, pra, 6, 7, 7. Po vlla, ti edhe i derr po tu hapte ti u bëshe full o vllai. Tre derra, dy dy tresha, full, full house me tek derr ti. A, a e dini që aty folë që? Kush o zio? O Toto, ti o vlla, kam lyt shumë. O plak, ai të më lanë me folër se ishte në avantazh burri i huajër. Po po, në fillim, po, po them, edhe ti Ishte ke të qenë më i shina fortë. në mund. Hapet 9, letër 4, o plak. Full ai. Sa Hap, gjujtë ja ti? kërcet 60-70 mijë. Pa u hap nonta, sa sa lek gjujtë ti? Pa u hap nonta. 50-60 mijë, o, kër- o kozak. Ai të më lanë të folja ajo. Po pra. Pa u hap loja gjujti Fredi, 7-8 mijë, se di. Ishte 1000, Po. 2000 loja. Po. Ishte atë Visto. lyt për shumë lek. Po. Unë gjuj vesh visto 2000. Vje Fredi këtu e kam pas në cepsh atje. Ja po 8000, se maj me 9000, 10000, se si maj me në fiks, ora çuna, se ka qenë ora 12 e drekës. Ku i maj me? Ej, thom unë vesh visto. Hapet 10, tresh tresh. Po. O që A gjujtë mo tani këtu ti kur hap flopi? Gjua jo plak, unë ja po e vetë çek. Ah, 60.000. u hap nënt. No. Ja kërsa ata i 120, Oj. 130, si maj me. Visto. Më hapet Ma ka. shumë. Në fund. Ker. Fiton Po. ti. Normal që fitoj unë. Ah, fitoj ke ti, tha se. Unë thom që ai ka, me lojën atij djalit, ai me 7 dysh gjuhë dhe 50.000 pound. Kush e njeh e di. Qa thua? re? Pa. Kush e njeh e di. Ai gjuhë lek najrë. Ka 30 vjet në treg për i huj. Edhe ja fut kar, unë i thom vetë çek prap. Ai jep all in, all in. Ka lënë lesht edhe ai. Ai ka lënë lesht të më vje keq o vlla. Më shumë djalë i mirë. Më shumë djalë zotni. Ai i thom o vlla, bë me kap lek, i thom ça ke, katër tresha o vlla? Jo, or, thot, a s'të del një tresh ma hedh me një naun? Thash për zotën s'më del, e ja hedh dy kerra. Ka qenë 800 e sa mi dora. Diku, gjë e tillë. Allin shkoi loja të në fund, domethënë. Tu hap derë, ja? Qjero, qa fati pas ke pas. Nuk e kam pa mo ata ndaj loka, i ka pa lut loto dhe fort. Ma i ka pasion edhe ai, kam pa ropa edhe ai ja ka qirë ropt. Ti që e shkrujte për atë kuksit, se s'kam qef të përmeni ime. Kurse shky Donald Kuka, është i shoku jo. I ra të fik në tavolinë. Dhe Getinjo ka los fort të xhiro. Për zotën sa rrin. Kush? Getinjo në në motër. Kompjutra, po. Kompjutra, pak rëndësi ka, bixhoz është. Kompjutra. Po loze fort, në që do lloj bixhozi. Po kështu kompjutra s'ke los ti në herë të xhiro. E, gara. Vesh lloto, Po, rulet. Po e rushë Po blackjack o zi, a di me los. Çakiza si thojnë rrejnë. Po le më që thojnë rrejnë, po më zi, se e di në rëpë që sa ke los ti. Getinjo gjumë fort Texas, qa thuër? S'kam pa kur të flet. Në Texas, As o zi, rulet. s'm ke pa Ai më ka mu se thënë qa lojtari. Me los Texas me mu, me rëpë shvijet shkrirë. Ore pse s'jep doreza ky? A do të losin tani Texas bashkë me me letra kështu valla. Ti ti bëj letra tu në sy ta tani. Ti marr. Jo, valla, nuk du me lujt se s'më interesa. Po çfarë se humbe i avion, si e se të los me lek. Nuk ka, jo, xhiam, nuk më intereson. Shkoni A, luni unë vetë, ke, di gjeni çfarë në tjetër. lojtari më ke. Kur dush atë losin. Bravo qoftë, je i fort, fiton me mua. Ne ma me los për qef mërziu. Po Murlan, a di me los? Fare, s'du me lujt. Po Mërlan, Murlan, hajde ke la. Hajde ke la, që e Murlan, luajm Mërlan. Murlan po. Do të vi me një ortak shumë të fort. E njeh E, ti nënë atë. motër, E njeh. nënë motër, o, nënë motër, mos qofsha për Allia, s'pa e pa, o. Por zotin e ke shok atë, do, Pajmë me do të birra. vim atë. Me rëp shpje kena me e bë me nga, me nga 100 euro për qef. Jo, jo, s'luj me lek, me birra, me të pime, me eks, shumë. Po, rëp, me të pime me eks. Me birra, por, me lek jo s'kam takat, nuk kam mundësi, s'kam, s'kam o gjagje S'ka? ekonomi. S'ka, s'maron e ekonomia ti. Po Por shok, aty bixhoz me rëp, por. E kanë Murlan. kostën zero, po Po bixhoz. peskaça, di me lozë Xhio. O Xhio, Ja, s'di me si lek. se di peskaçën. Po sha, Po qa fol, or Kleo, po me ka me fol, o vlla, po më vdekshin rob, të o shtynë, Kleo, be. kur dush ti në Murlan, hajde Nuk komento pak pasha njerë. Allah, unë çdo O Kleo, Kleo, kur dush, hajde bishe, por me rëp Allah, shtëpi, hajde, as hajde një s'të nesër besoj ikim o te vlla Aleksi. jam. rëp. Bëu As me një s'të Aleksin. besoj rëp. o vlla jam. Me rëp shpije do të vimi, e njeh dhe Kleo atë me, me ka do vim. E njeh dhe ti dhe Kleo. rëp. Me fol fiks jetën si duhet. E di me kë do bëhem? Me atë Jul Cezarin. Qa dëni me lujt? Kalçeto, a? Nesër, nesër bëu gati, me rëp shpije do vi aty. A kalçeto dëni me lujt, Murlan. a? Murlan. Se kështu jeni të gjithë peshk për me lujt kalçeto. Dakor, dakor. Nesër me rëp shpije po s'erdha me los Murlan ma e men. Për kalçeto ma mirë, robt. Po, po tavëll, a Po di me los motër, tavëll? ta kam lanë tani jetën, as i gjo s'kam lanë, vlla jam. Tavëll, di 17 me vjet los jetë. tavëll, kaq du me të pyet, di me los tavëll. Ja. Këtë Po janë di, filma si kena falë para 3 vjetëve, si s'di me los, rëko o unë, di hajde me luajmë los nesër. tavëll, a qa kisha me po tavëll do të vi do të rafën. Ju me pas lek s'kishin e tu. Ti o bull, gjo vllajnë. Është i problem tjetër. Kur hapi akauntet, Edhe më rrinë nga 200 vetë, 300 vetë, zemra më shahet. Kur më shkodër e live i 1000 vetë, më knaqet zemra. Du me dhe i qik famrët. Po unë se bëj dot me sha milet, me mundësi, gjujnë i lek, ma gjujnë i lek, i bëj lojnat adrenalin. Dikush tjetër bën një gjë tjetër. S'po tham, rëp të dhonë. Po ti pse vje me më pa mu? Për zotë. Ne, nëse s'kena lek, ta kam bërë sonte ti sikur të sa e 6 muaj. Shive për në listë. Rëp e motra, po. Se ka ndru, ka 2 orë në listë ka ndru. Është account i ri. Është nga jo, thuj, është mbrapa orës 12 e 1 minutë e mbrapa. Jo, mas orës 1. Mas orës 1 atje, po. Kështu që shive vetë zemra vëlla. Ik tani. Hajde se një mësu ju. Tifta, O Zio, tifta. cila ka qenë loja jote më e preferume vllai, që shkoshe me los me qefër? Një lojë, se mund të kesh pa shumë lojra që ke los, po një që e kishe Loja që fiksim është aty. ma me adrenalinë është ruleta, plak. Ruleta. Ruleti është adrenalina. Kurse pokri z- Pokri Adrenalin nuk ka ishte ruleti, jo, çaj zari. Kur bjesh atje, a, a di kur ka adrenalin, kur je të fitu, ka adrenalin shumë fort. Knaqesh, e, që jam motra. Ma ka Si dhënë ra një herë të dy. ishe. Normale se të bje të fiktë se klosh 1 milion euro. Ku ti ra Po të fiktë? prove në Çunave. Se sa pa të lënë? Po ka lanë një jetë krejt, edhe një, një, një milion që ditën e fundit se s'kishte kam i pagu, të fik në autostradë. Si që Fik në puna ati, jo autostradë. bler, tregoj drot o zi, se e din njerëzit e din u. Getinjo ka Se lënë tregoj 500 drot këngë ruletë e kos. Pa shkishën e laçe, po qa mos me i ra të fikët shkretit të vlla, që i ra 500 halle. 1 milion e 220 mijë o O Angel, 1 milion e 220 mijë. Ra Fiks. për shaq, o zio, ti kisha lënë aq, kisha vra veten në vdek familja, direkt. Pif. Jo, i kam papu. Po qa thu, me lënë aq lek është stres i madh, po mos i qi motrën pjetë. Leicester, në Po 4 lënë 6. 10.000 euro, 20.000 euro, po bëna me vra veten. Gore, në poker ka shumë trika. Vojmë poker, vojmë roulette, vojmë blackjack, vojmë zara, vojmë çdo gjë. Po di bra, jo, zi, hala, jo, më ka edhe diku 473.000. Ti ka në njëni, o zio. Po si bim telefon kërkuj më kës, më ka që 2 vjetë për op shtëpi kur si kam ra në telefon. Që ja, rap në pjedhë. Po mirë, o zio, se ti ke... A kupton. Po, edhe Edhe vllavi ke Valit mundësi. është i tre. Sa rrejnë edhe ti, rop më pjedh rrejnësit, se që ai di pra si e shkrujti, unë se një. Kusha? Theva përgjigje, se e di mirë ai. O shkrepe, Rop respekte. Edhe ai vllai Valit los fort, a zio? Pa, pa, pa. Frikshëm. Qa të ketë në dorë? Qa të ketë në dorë nuk e nuk friksohet hiç kos, veç i lësho. Kam luajt një dy natë në Zvicër me ta. Po bau bau, po ha më burr se po më burr. Me emër me mbiemër, Jo, me çka jo, bën, me vlla. çka s'bën. Se më plasë. S'kam pa në herë atë lloj bigjezhi, që si ai nuk ka, nuk Po Jordi, ekziston. ore pasha. La e ka 1 milioner, 2 milioner, 3 milioner e gjysë ore, veç ai është. Veç ai. O zio, qa bën? Ja live o Jordi. O Zio, po Po Jack është edhe Daniels. po këtë fatlumin o Zio në Zvicër. E Po, ke vlla. ngju? Ai që ka atë bukatin o Zio. S'kam lut në. Kam lut në Zvicër ku marrin venet në zezë më të forta. Dhe Jurgeni ka los fuqishëm o Zio, shoku Klevjes. Po qa falë o vlla. Ai mund të jetë numri një për në kompjuter që kalon shumë shumë lek. Në kompjuter s'ja merr kush në Shqipëri. Sa merr kush, a? Në kompjuter nuk ja merr kush atij njeri. Bet 50.000 vllai ma ka çu muj foto 5-7. Po pse nuk sh nuk rri në Dubai më? Me Do shkoj o 800 vlla. mijë më duket. Po do Jo, shkoj jo, kur du unë, jo edhe kur du Ketinho unë. los, po nuk ka lidhje me këtë Jurgenin. Ky Jurgeni o vllai. Hyte Zion, se trego Zio. Ama Zio. Nuk ka Shqipni si ai. S'ka rob, fare. Le shifat Nuk ka. mbaja. Qa thu më burr me bet 100.000 lek shtata, si kisha pa në herë një time. rob. Kam los tani jetën bixhoz e kena net me bixhoz zhi, gjithë jetën kemi net. Gjithë jetën kemi net me bixhoz zhi, rob, kur si kisha pa me Po, 10.000, se po po se dhe s'kam me lasër, se i qive rop nga dytë. She të folër, ku qa më thonir? Ta i tjetrin ka të parë kështu, dhe ato fabrikat të ky tjetrin ka të dytë. O Zio, di kush është se lojë e bukur, edhe Blackjacku, nuk e di a e ke losë Zio. O jetë omël, që qa qa A pyet, Zio? o zio. A ke lyt filan ven, a ke lyt filan ven. A ke losë Zio në herë kështu O Blackjack? Genti, A Zio? nuk më pëlqen fort. Po Kam di me lyt, losë. zio. Por se s'kam lyt e burr. Lojë e bukur, a, rob, me letra, e, e lezetshme është. Ciao Ivona. Jam të fol me çato si janë të ma përmend. Ma 300 përmendën, k ka marrë sot o Zio. bravo qoftë o kës. Rob, ta jam i fortë o Zio nga këta TikTok. Të vërtet për gifte flas. Je numër, je numër një o vlla. Po vlla, se të marrësh për ditë gifte, çia rob. të- O Zio, po në i bixhoz zhi kështu i vjetër, kush ka qenë me emër? po? Po keni Agron Dejmën, si është gjallë, ha? Keni të njerëz që s'ni përmendir se janë ndër biznesmena, i shihni na për televizor, krejt mira, anej, bojnë mutin në ta. Po Kuksi 63 rob të Zio. Qa lidhje, ore. Në dhe i ka pas los. Kur plak nena të fol për u e rëndë. Si ndjesh tash që s- që e ke lënë. Wow, what's up? Sa u bë? Si ndjesh? Sa e sa e bë Zio që s'los më? Me 7 muaj të bëj vitin. E di si ndjehem? Si pi thamë. Gjën më të mirë ke bë Zio rob të shtëpisë. Po edhe goni i Kuksit edhe goni i Tropojës. Dhe ata e gon, bablaga. Ata e kena për mbrojtje ka Belgjika. Dorin s'po e shifni mo. Lush bixhoz. Në Dubai, Po a i ke go los, vlla në Dubai shpirtin s'ka se bixhoz. O Na rënd, gjujti i në go njërin në i gjërë. O rënd, rujt zotit. Po za ka lunë lotë, kena los dhe ne lotë. S'lozi më. U tre gjashta. Direkt si e la kumarin mori Lamborghini. Po jo pse e kam bleka e makinë për çdo vit se i shit rrot. Për tash do blem nga penjës. Me të pasme, të pa pasme. E makinë e kena pas blej. S'kam pse të shkoj një në Londër më që unë kërkon. Dori në Angli ishte, a? Uran, Po shkrepe, o bablok, shumë faleminderit. Të bona follow, o shkrepe, shumë respekt, o shkrepe. Mu tre gjashta. E 21 vjet rrugë, vëllzi. Që atë jetë që po bëjnë që ato njerëz si i shkruani, që atë jetë kam bë unë. E rezultatin e kam zero. O shkrepe, shumë faleminderit o zemër. Rënd. Shumë respekt, e bro. Luno ku jeton, Lu. Po zio, po Ulza Luzha në Angli. Ulza Deri para një viti e gjysë, dy vjetë ka qenë KD-ja North Londonit o vllarë. Jo mër vlla, nuk është o BSD. Respekt për ata se e kena shok rëp, e par dje fola me ta. Pa, jo mër vlla jem. Jo mër vlla jem, ka njerëz si me fol. Big up Ulza. Hajde çuna, gjunin e gjatë nga marrin këtë lojë. O çuna, si u bëj dot follow. E bllokum TikTokun Jo, jo. aty. Në Shqipëri i kam, në shtu i kam. A, a thu se do të rrinë. Gjyne njoni në i gjotë tani, hajde çuna, hajde, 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 hajde t'i kapim 260 kë. 260 kë, zi. Rrëmbim audiencë, rrëmbim fame, rrëmbim... O zio, më shkau goja i ditë për kisha pi, edhe a kupton po më shkushin për këtë O gjesti, zio, gjesti. s'lun Akili me mi kam të ke cash. A në gjonë, o zio. Nuk lun edhe veç cash, lun edhe me O, bank. o Fort. zio, E njoh mirë jam do të thonë. Nuk i kam kuj lek borxh. As t'i kam as mikej. S'va hap rrugën 60, 70, 80 milion. Ngjove. Jo llafe më fol kështu, se më fol kështu fillojnë të kopila tu sha. Nuk va hap rrugën ndaj. Rusta, respekt. Vëllove ke Rusta. O zio, Por po Ostruga lu fort, normale. Normal që lu fort. Va ndeshjen 100.000 euro plak. Tek neshi 100.000 dollar në gol. kush më zio? Ile ja ku e keni se kur pa fitu Dortmundin, kam pas thonë Erdhi 100%. Greta. Ku jere Greta, ku jere. O, sa ko, o Gres, po ku jere? Rustaj. Ku jere Gres Babloku, ku jere? De Gres e mos u merr mo me sharje, vllai, varg. Po Aman Gres. o ze. Turp, rëp. O DJ Ardo, respekte. Ja ku e keni pas Dortmundin. Po shkrepe, Ishin Pablo, kjo është lidhje zhivë. 100 për 205.000. Nga pastan Kjo a bo është me tre të lidh plus. zi- me të lidh zhivën, o Alex Visha. Shkjo është me të lidh zhivën, po le Dortmundin. o. Po shi 55 të për Bayern Leverkusen. 108. Sa? 105 për 205.000. 105? 55.500. 100.000 euro baste. 160 o kës. Qia, rob, sa fort loska. Kush është ai më dhe? Që ku i ke shifi në, në Instagram? Qia, rob. Mi ço, mi ço Jam pak. Jo, jo, kur u bo 3 plus janë atë fol para ca kohëve që unë. Aman me të kapa e një ca durë gjio, qënë të drutër. Asnjë o Zefi, asnjë, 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 zero, zero, as me vllajin jo. Zero. Aman me të kap një ca durë ajo gjio. Të lidh kokën me shami. O Soni, respekt. Hajde çuna. Shumë faleminderit o shkrepe, shumë respekt o bish. Zero. Kisha ta rrëmbeja këtë venin e parë, o zio. Prita shoh pak këtu, o zio, atë, atë s'ke... Zë një vdajën. Më kanë thënë se e ka lënë mollin. Lojtari më i frikshëm që ka pa në rulet zia. Turkun. Mirë kas. Mirë kasën edhe Kaskajolli janë lojtarët më e fortë që o çuna mos e lodhni Alex. Roba Blaga është. Të dy janë, si i Fierit, si i Milotit. Të dy janë. Gudavil. Të dy robt. Hajde, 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 pes lule, o Adela, na gjujnë një gjërë, o Jon, hajde, hajde çuna, hajde ta rrëmbej mirë top njëshin. Dhe 500 k zi me dalë në top njëshin. Do ta rrëmbej o çuna, nga i nati, rrëmbejoni, rrëmbejeni o çuna. Tre lule, O tre çuna, lule, ta katër rrëmbej. lule! Kret bash, tre lule Mas. ta rrëmbej më çuna, se s'po i flas. O shkrepe, o bablok, ta angsha zemër. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Karim pjell. Tash i Mëngjesi. gjujnë ja. mbrapa. O çuna, gjuni në i gjë tani ti shkëput në pak, kapim top Keni fare listën. se Hajde. bixhozi jeni e gretër, keni qef me ngju që ka ndodhur me Mileit. Po këtë çdo herë që jena di përmend, në 100 me i përmend, dy mund t'i kenë hallet mirë. Tjerët janë të mytëm. Si, nuk e din ka ma shu kokën. S'ka shpredha. Nuk leja. Jo mërë se janë, është në 2%. 2 persona, 100 vajt. A mo shar, shar përfundim. Po po, ka bo ai, ka bo. Ka hangër goditje këtu në Shqipëri. Boni në Angli, mori në 3 milion. Erë këto, Ivona, një io non ho ma capito 700 mijë. tanto italiano. Lui anche. Non ho capito tanto. Ho capito. Vles. Gërzi. Nisën e kam javë TikTok. Nisën më ka pa atu lujt. Lis Suareka. Se me fal fix. Po Pse i kanë bë blok Lisit talla? O Liso, kush të ka bë blok tyre këtu? Kush i e ka ndru WhatsApp? Po po e kam ndru, kam ndru numra, kam ndru O kë. Liso, si ka mundësi të kanë bë blok As me tyre? njerëz mo, kush lu bixhoze qështu? Si jau jap as numrin e telefonit. Vetëm e din. Volt, atia.